Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Komisioni i Ekonomisë miraton kontratën e partneritetit publik-privat për një nga rrugët më të debatuara, aksin Milot-Ballldren. Kjo për shkak të kostove të larta që arrin deri në 15 milion euro për kilometër. Debatet për vlerën e lartë të rrugës dhe gjendjen e kompanisë që do ta ndërtojë atë nuk kanë munguar në komision. Ndikim Gjenta Dobrën. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miraton kontratën koncesionare të formës PPP për rrugën Milot-Ballldren, një ndër më të diskutuarat për shkak të kostove të larta. Rruga është e gjatë 17.3 km dhe vlera totale e ndërtimit të saj do të arrijë në 256 milion euro, përfshi TVSH-n. E thënë ndryshe, rreth 15 milion euro për kilometër. Kostot e larta dhe mundësitë e kompanisë për ta ndërtuar këtë segment kanë shkaktuar debate në komision. Rruga është brenda parametrave të cilat janë aplikuar në Republikën tonë dhe janë të mbështetura në standardet dhe manualet e projektimit të rrugëve. Nuk jemi referuar çmimeve të cilat mund të jenë nga vende tjera ose që mund të kenë më të shtrenjta ose më të lira, jemi referuar gjithmonë manualeve tona dhe analizave të çmimeve që janë bërë në Shqipëri për rrugët ekzistuese dhe manualit i cili i fundit i përditësuar është i vitit 2015. Rrugët fushore, sipas statistikave dhe malore qofshin, të bëra në vendin ton, nuk e kanë thyer këtë rekord deri më sot. Pra ato kanë qenë diku në kufit e 1 deri 1.5 milion euro. Sipas projektit, rruga pritet të ndërtohet për 4 vjet e gjysmë dhe të mirëmbahet nga kompania ndërtuese për një periudhë 8 vjet e gjysmë. Mbi 220.000 familje shqiptare jetojnë sot me parat që dërgohen nga jashtë. Vlera e remitancave është një cikël të ri rritjeje si pasojë valës së re të emigracionit, duke kulmuar vitin e kaluar me rreth 1.3 miliard euro. 1/3 e familjeve i përdorin këto para për të përballuar shpenzimet për ushqime dhe ilaçe. Ndikim materialin e përgatitur nga Angelo Aruni. 1 në 4 familje shqiptare përfitojnë të ardhura nga emigrantët, para që janë burimi vetëm i jetesës për pjesën ndërmuese të tyre. Janë gjithsej 220.000 familje që jetojnë me këto të ardhura, në pamundësi të një burimi tjetër. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë zbulojnë se 1/3 e remitancave përdoren për shpenzime bazë, thë ndryshe për ushqime dhe ilaçe, ndërsa vetëm 2 në 5 familje arrin të kursejnë një pjesë të parave që marrin nga jashtë. Sjellin para nga jashtë? Ka herë po, ka herë ja. Për çfarë i shpenzoni ato para që u sjellin? Ushqime për gjonën. Me ato jetoj. Me ato. Vlera e remitancave është rritur për gjatë viteve të fundit, duke kulmuar në 1.3 miliard euro në fund të 2018-s. Nga kjo shumë, vihet re një shtimi të ardhurave nga puna, nga emigrantët sezonal që punojnë me periudha jashtë vendit dhe që përbëjnë 40% të dërguesve. Pjesa tjetër janë emigrantë të përhershëm, që shpesh kanë mbi 10 vjet që dërgojnë para në shtëpi. Pjesa më e madhe parave nga emigrantët dërgohen nga Italia dhe Greqia, përkatësisht me 35 dhe 32%. Ndërsa në rritje janë edhe shumat që transferohen nga Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Gjermania. Banka e Shqipërisë ka nisur një projekt në bashkëpunim me Bankën Botërore, të quajtur Greenback 2.0, për uljen e kostove të dërgesave, që në vendin ton llogariten në 8.9% të vlerës së transfertës. Banka e Shqipërisë konstaton gjithashtu se dërgesat e emigrantëve janë një burim i domosdoshëm jetese, jo vetëm për 220.000 familjet në vendin tonë, por edhe për ekonominë kombëtare. Në materialin e posaçëm për të ardhurat nga emigrantët, banka thekson se remitancat përbëjnë fluksin më të madh hyrës në ekonominë shqiptare, duke lënë pas investimet e huaja direkte dhe eksportet. Ato kanë qenë fluksi financiar më i qëndrueshëm dhe më i sigurt në ekonominë shqiptare për vite me radhë. Një tjetër vlerësim që bën institucionin mbikëqyrës bankar është se remitanca nxitin përfshirjen financiare të popullatës, e cila ndikon në rritjen e mirëqenies, reduktimin e pabarazisë në vend dhe fuqizon në rritjen ekonomike. Në prag të zgjedhjeve, bashkitë harrojnë të mbledhin taksat. Të dhënat e fundit të Ministrisë Financave zbulojnë se të ardhurat nga pushteti vendor gjatë muajit maj ishin 13% më të ulta se parashikimi. Ndërkohë, vetë qeveria vazhdon të vuajë me mbledhjen e taksave, teksa bara u ka kaluar individëve. Buxheti i shtetit ka dështuar të mbledh 178 milion lekë gjatë muajit maj, duke qëndruar sërish në objektivin e parashikuar në fillim të vitit. Kësaj radhe është pushteti vendor që ka mbledhur më pak taksa, duke i qëndruar larg planit me 13.3%. Bashkitë në këtë periudhë para zgjedhjeve të planifikuara, duket se po bëjnë kompromise me performancën fiskale, teksa kanë qenë të bllokuara nga qeveria në tenderime. Të ardhurat nga tatimet dhe doganat rezultojnë lehtë mbi parashikimin për muajin maj.
fa një mbledhje më të mirë të tatimit mbi fitimin dhe tatimin mbi pagat. Megjithatë, TVSH-ja po vuan pasojat e zhvlerësimit të euros dhe mbylljes aktivitetit të lojrave të fatit, që kanë krijuar një grop në buxhet prej 4.2 miliard lekësh. Nën parashikime rezultojnë edhe të hyrat në buxhet nga akcizat, taksat kombëtare dhe ato doganore. Thënë ndryshe, buxheti po mbahet me taksat që i vilen qytetarëve e jo bizneseve. Qytetarët janë ata që vuajnë më tepër edhe nga mosrealizimi i buxhetit, për shkak se nuk përfitojnë nga investimet e shtetit. Shpenzimet kapitale janë ulur ndjeshëm me 24.1% gjatë kësaj periudhe, ndërsa vetë administrata po paguan edhe më tepër se plani për pagat e personelit. Ekonomia shqiptare mbetet e varur nga remitancat, e thënë ndryshe nga dërgesat e emigrantëve. Nëse në një pamje të parë duket që ky është një lajm i mirë, pasi janë rreth 220.000 familje në Shqipëri që jetojnë me këto para e kanë burimin e vetëm të jetesës, shumë prej tyre i përdorin për ushqime, për ilaçe, ju ndoqet nga inserti. Po të analizosh, një korelacion i tillë nuk është edhe shumë i mirë. Ky edhe për faktin sepse emigrantët edhe pas kaq vitesh, gati 3 dekada pas 90-s, mbeten burim i rëndësishëm të ardhurash për mira familje. Mbeten burim i rëndësishëm edhe për ekonominë e vendit. Ju ndoqet materiali Bankës së Shqipërisë tregon qartazisht se ky fluks të ardhurash është më i lartë se investimet e huaja, është më i lartë se eksportet. Çfarë po ndodh? A do përfundojë ndonjëherë, a do të ketë një cikël të ri ekonomia shqiptare në mënyrë që të mos mbetemi të varur? Padyshim janë të rëndësishme, shumë mirë që të jenë ekonomi shqiptare, por varësia padyshim është një lajm i mirë. Unë kam ftuar Kosta Bajrabën, ekspertin njohur për çështjet e emigrimit. Mirë se erdha. Faleminderit. 1.2 miliard euro në vitin 2018, kulmon niveli më i lartë nga 2013, vala e re e emigrimit, ajo që ne kemi folur vazhdimisht edhe që konstatohet në fakt edhe nga dënat e Instate dhe raporteve të institucioneve financiare ndërkombëtare për shqiptarë që largohen? Më shumë se sa vala e re e emigrimit është përmirësimi i ekonomisë në vendet pritëse të emigrantëve, sepse remitancat më shumë se sa flukset e reja të emigrimit ndjekin dinamikën e zhvillimit ekonomik dhe të gjendjes ekonomisë në vendet pritëse të emigrantëve. Zakonisht emigrantët të cilët kanë vitet që janë larguar, 90% e tyre të paktën nga raporti i Bankës së Shqipërisë ishte në vendet e Bashkimit Evropian, vjen një moment që integrohen fëmijët që lindin atje, më pas krijojnë një jetë në këto vende pritëse. E padyshim vin duke u shkëputur raportet me të afërmit edhe me familjen e tyre në Shqipëri. Kjo duket sikur nuk po ndodh dhe për një pjesë të ekspertëve kulmi i të ardhur nga emigrantët është pikërisht që pas 2013 dhe veçanërisht pas 2015 kemi emigrantët e rinj kryesisht në vendet e Bashkimit Evropian, Francë, Gjermani. Le të them që flukset hyrëse të emigrantëve, të remitancave vinë më shumë nga emigrantët që janë në vendet, pra jo nga emigrantët e rinj, por nga emigrantët që janë instaluar në tregjet e punës të vendeve pritëse dhe në shoqëri pritëse, sepse pra nga ata emigrantë përhershëm dhe vetë statistikat e Bankës së Shqipërisë thonë që rreth mbi 60% remitancave vinë nga emigrantë e përhershëm. Dhe kemi parasysh që emigrantët e përhershëm përbëjnë po sipas këtyre statistikave mbi 80% të emigrantëve shqiptarë. Kështu që dhe kjo lidhet sepse emigrantët e rinj nuk janë në gjendje, kuptohet, sepse kostoja e hyrjes në tregun e punës, kostoja e instalimit në tregjet dhe në ekonomitë e vendeve pritëse pra kostot fillestare të instalimit nuk i lejojnë ata të dërgojnë para me njëherë. Kjo do të thotë që do të kemi flukset hyrëse nga remitanca, do të kemi në vijim. Do të kemi në vijim. Nëse këto fluks, pra efekti i këtyre flukseve të reja do të vijë në vitet që vijnë dhe nuk vjen pra me njëherë. 220.000 familje shqiptare jetojnë me këto para. Po, shkot kemi parasysh një gjë që dinamika dhe fluksi i remitancave në Shqipëri pasionon pak a shumë profilin demografik të emigrantëve shqiptarë, që shumica janë emigrantë përhershëm, pra kemi 80% emigrantë përhershëm dhe kemi 60% të remitancave që vinë nga emigrantë përhershëm. Kemi shumicën e emigrantëve në moshë të re dhe rreth 50 dhe mbi gjysma e remitancave vinë nga emigrantë moshës 30-45 vjeç. Kemi shumicën e emigrantëve meshkuj dhe rreth 70% e emigrantëve e remitancave vinë nga emigrantë meshkuj. Kemi po kështu kemi flukse të emigrimit, pra kemi emigrantë që janë vendosur aty jo me familje por individualisht dhe ata dërgojnë më shumë remitanca. A shqetësuese kjo sepse duket sikur në një farë mënyre është dëshmi e një varfërie shumë të madhe. 220.000 që kanë burim të vetëm jetese apo për ilaçe, është
Nuk është se kanë, askush nuk thotë që familjet që marrin remitanca kanë vetë burim. 90% atëherë Banka kanë burim të vetëm në raport, remitancat. në Banka e Shqipërisë në raportin që publikoi sot evidentonte 90% e familjeve që marrin remitanca i kanë ato burim të domosdoshëm jetese. I kanë burim të domosdoshëm, por jo burim të vetëm, se remitanca marrin prindërit pensionist. Prindërit pensionist gjithsesi kanë një pension, pra nuk janë burimi i vetëm për mirëqenies, por janë burim kryesor. A dëshmon për varfërinë? Patjetër që dëshmon për varfëri, patjetër që dëshmon për varfëri, por që nuk janë burimi i vetëm. Dhe remitancat konkurrojnë me burimet e tjera dhe pavarësisht sepse i prevalojnë, thot Banka e Shqipërisë. Konkurrojnë, pra mbizotrojnë burimet e tjera. Që normalisht duhet ishin ato të qëndësishme në ekonomi. Shko, problemi më i madh këtu nuk është që jo vetëm që remitancat konkurrojnë me burimet e tjera të mbijetesës familjeve, por që remitancat konkurrojnë me burimet e furnizimit, me burimet e financimit të ekonomisë shqiptare, që janë investimet e huaja dhe eksportet. Dhe kjo duhet ta shqetësoj, pra pas zgjidhur problemin makroekonomik, pra që vjen nëpërmjet, sepse vitet e fundit, pra raporti midis remitancave dhe investimeve dhe eksporteve ka pasur dy dinamika. Pra për një periudhë për mbi gati 10 vjet, investimet dhe eksportet kanë qenë më shumë se remitancë, pra flukset e tyre kanë qenë filluan dhe rënja e remitancave. Filloi rënja e remitancave, u rrit tendeku dhe tani ka ndryshuar ky raport. Ky raport ka ndryshuar dhe ende eksportet dhe investimet pra janë burime financimi më të pakta se sa remitancat. Ky është shqetësues. Ky është shqetësimi i ekonomisë, pra nuk lidhet me gjendjen e ekonomike të familjeve, por lidhet me burimet e financimit të ekonomisë dhe me politikat e zhvillimit ekonomik. Por edhe deri diku me gjendjen e familjeve edhe lidhet, sepse nëse dikush do të kishte vend pune që mund të hapej nga ekonomitë prodhuese, pra nga bizneset prodhuese që çojnë edhe për eksport, apo do të hapej nga investimet e huaja, të cilat do të vinin, investimet e huaja direkte e do krijonin vende pune, automatikisht nuk do priste lekët e djalit apo të vllajit emigrant. Sigur. Domethënë gjëra lidhja është e drejtë për drejtë. E para do të kemi parasysh jetojmë në botën reale, në një shoqëri reale, në një ekonomi reale me probleme të zhvillimit të kufizuar, të ritmeve të kufizuara, etj, të burimeve të kufizuara të financimit, të varfërisë, por edhe sigur në një shoqëri ideale po të jetonim, ne të ardhur nga remitancat do kishim, flukse e emigrimit do të kishim, dhe të ardhur nga remitancat do të kishim. Unë dua të bëj një pyetje të fundit për ta mbyllur me këtë pjesën e për diskutuar mënyra se si dërgesat e emigrantëve vinë në Shqipëri. A duket sikur jemi në të njëjtën pamje me 90-ën, atëherë kur iknin emigrantët e parë, e dërgonin ca para, e familjet këtu prisnin. Ka ndryshuar. Duket sikur të dhënat të çojnë. Unë kur i kam lexuar më krijua deri diku ndjesia që ishim në një realitet fatkeqësisht ekonomik të njëjtë. Disa tregues po të shikojnë në mënyrë krahasuese do shikojmë që ka ndryshime të mëdha. E para njëherë që nuk vinë më remitancat, paratë e emigrantëve nuk vinë më nëpër xhepa me autobuza dhe me komshinjt. 23 për të futur në këtë diskutim. Por gati 60% vinë në kanalet formale. Atëherë, kanalet e dërgesave të emigrantëve, ato që vinë cash, është 39% në Shqipëri, 23% i ka rajoni. Jemi prapë, ne preferojmë cashin. Me që përmendëm në vitet e para të emigrimit, po them që 90% e parave hyrin në Shqipëri në mënyrë informale. Më tepër se sa kjo, në kuptoj varësinë e madhe që ka ekonomia. Më tepër se sa mënyra se si vinë, sepse sigurisht gjëra ndryshojnë, teknologjia, nuk kuptoj varësinë e madhe që ka pas ekonomia atëherë. Po ka pas dhe varësi më të lartë ekonomia. Sot remitanca bëjnë më pak se 10% të GDP-s. Ka pasur periudha në 30 vitet e fundit që kanë arritur në 23% të GDP-s remitancat. Kështu që pra nuk jemi në kushtet kur remitancat janë, kur varësia e ekonomisë shqiptare nga remitancat është absolute, thash sepse nga burimet e tjera cilat kanë qenë problem. Ndërsa për sa i përket kanaleve të hyrjes, fakti që vinë kesh akoma është problem 39% nga 40%. Ky është problem dhe ky lidhet me kostot e larta të sistemit bankar dhe të sistemit dhe të agjensive të transferimit të parave. Dhe sa më shumë të ulen këto kosta, aq më shumë do të rritet. Do ndikohet. Në fakt, edhe kemi dhe dënën, sistemi bankar 4%, përdorën 7% është mesatorja. Po, e kuptoj sepse ka kosto shumë të larta se sa kompanitë që transferojnë para. Zoj Bajrapa, kënaqësi që s'kisha na dy biznes dhe diskutojmë gjithmonë për çështjet e emigrimit. Kënaqësia ishte ime. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët që jemi nesër, mirupafshim.